një sërish drejt për së treti një duar trokitje të gjithve. Dhe tani do të flasim për një tjetër çift. Ftoj për para jush, Albano Bogdo dhe Ygerta Sako. Albano si buri shtëpis dohe ratin tënde, po thuaj se asë një arsy nuk vlem për të të prishur ty qetsin. O, më mbarove me ato, e në të tashie. Mbarova, mbarova. Me ato fshesër me korin. Mbarova, mbarova. Me ato centrifugën, lavatiqën, mbarove me ato. Mbaroj dhe ajo. Sa më dhere minë mu këtua, fillon këshu. Mbar. Mbaroj. Edhe ndeva. Shmëndi, më hoqë. A i mbarove punët, morva. I mbarova. A mund të ri pak qëtësin shpiti me të bëj PlayStation të lëshifa? Po, pa tjetë, pa tjetër, qëtësin. A i qash rezja e shikimit. Êshtë që 220 gradë që shef syrinje. Mos më dil këtej në 220 gradë, se dua të lozë FIFA. Ja, ja, ika ande, aman. Po të shofa, aman, të shofa, të shofa. Ika, ika, ika. Stop, aty. Dihë më këshu. Ma e ta se po dja thës. Aty e perfekt nuk të shofë. Mos levizme, mos folë, mos egzisto, mos jeto. Shi të shofë, të shi. Aty të ndjej frymën e qafa, ande, mu largo, ande. Mu largo, të lutem, të lozë PlayStation. Që më gjeti, që më gjeti, që më gjeti. Këtu më shë? Jo. Shumë, dhe jamane. Qetëso. Dhe mos kujto se së të dua. Pa edhe unë të dua shpirë. Si esh ka moralin e FIFA-s. Të kam thënë, do bëjt që të dua shti gjithë ditën. Këto 23 orë do los FIFA në ditë, mi dhe të mija. Dakord, dakord. 23 orë të mija që i dua për vete. Qepa. Zoti mazak Kristo Qepana ia. Ygerta, je bashkëshorti Albanos, por ke më shumë cip në faqe se ai, sidomos në sytë të njerëzve. Juli dhe Eliona, keni detyrime ndaj Albanos dhe Ygertës, shlyeni, por duhet të dini edhe vetë të fituar. Ra dera. Qarami? Dera! Po mi qa mu t'im të përte hapë? Po si më ka njerë, si së të hapë? Ma, mos t'i nga përshë. Përshë, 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 ka njerës mas dere, si më të hapë dere. Përshë, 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 përshë. Shtaj, ajde, kukët. Edhe di që e në shpi, sepse ke parku makinat poshtë. Dhe ke lënë dritat ndezur. E ku e di ti që si kemi lënë makinat e s'kemi ikë me taksi? Sepse tani po të dëgjoj, sepse mu përgjigje. Kështu që e di që e në shpi. E ku e di ti s'kam lënë një voice recorder unë të përgjigjet njëzve që tonë keni lënë makinat, keni ikë me taksi? Sepse nuk je as i zgjuar, ti je debil, si mu t'a bësht i këta? Po. Ua, urdroni, urdroni, mirë se erdhe, si jeni mirë. Mirë si jeni, mirë se na erdhe. Albano, Juli me Elionë. Albano. Hajde, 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 hajde. Albano, si jemë? Ullu, ullu, zini vënd. Si jemë? Falem dhe. Zini vënd, zini vënd, zini vënd, zini vënd. Pre, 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 kujdes more Albano, kujdes more Albano. Se mos ju bezdisëm? Jo, mërë, jo, qa do na bezdisëm? Zemër, po të bëj këta një po, ha, ullu. Mos kemi ardhë në moment të papërshtatë. Po jo, moj ullu, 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 mirë, mirë. Në tre gjysëm dhe drekës është momentin mi përshtatëshem për të ardhur për vizit njerëzve. Apo jo, shpirt! Po, zemër. Ullu, një ullu, një ullu. Po si keni qenë njerë? Si keni qenë, mirë, mirë se na erdhe në ratë. Albano, mirë. Mirë, falem deri. Albano, mirë. Mirë, shkëllqyër, falem deri. Ygerta, mirë. Mirë, mirë. Ygerta, si jeti? Mirë, mirë, Julia. Albano, mirë. Mirë, mirë, falem deri. Albano, mirë. Mirë, falem deri. Ygerta, mirë. Ygerta, si jeti? Mirë, ma, Julia. Albano, mirë. Mirë, është mirë. Mirë, Albano, zëpë. Mirë, që nga. Ekshu. Po si keni qënë, mirë, nga shpia, mirë, fëmija. Gjithë mirë, gjithë. Po, si ju nga shku punët? Mirë, falem deri, da, pushpi, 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 mi, au, zisi që se lesi, mo, betë.
Ti u bëj nga një kafe? Jo, më jo që kafe, më lejtë me së direkë. Po, lërë, na e duhe me kushurirë se kemi ko. Kemi ko me zemër e pim një kafe. Po, ne e kemi pirë kafe, po ta pim dhe një. A varse më hove? Shiko, na bëj atë kafe. Kafe, apo në i kremu iske, në një, që do një? Të dyja, më të dyja. Po, një kremu i kremu iske, po shiko, mbushe me ato gotat e mdha, a? Po, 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 pa tjetër. O, Albano, po si keni qenë, Albano? Mirë dhe faleminderit. Po, fëmijët, mirë? Mirë, nuk, mirë, na kam vdekur. Tu thaf të goja, tu thaf të goja. Urdhra? Ishin poshtë ka namaj duke luaj. E, i kemi mbajt nga një fije flokë dhe i klonuam në një klinik amerikane, nuk janë ata. Mirë jemi gjithë, mirë faleminderit, punë, shpi, marim rogën e qëmira, u zisi që që mos bëni mua betë, pini ato dhe, haj. Më fa, urdhro, urdhro? Urdhro? Më fal, mos ju bezdisëm që i erdhëm. Se po na duket sikur kemi ardhur në moment shumë të përshtatshëm. Kemi ardhur në momentin më të përshtatshëm të mundshëm për vizita. Në tre gjysmë të drekës. Jeni mirë, jeni rregull me tuaj. S'keni faj ju, nuk keni faj ju. Ha tani se nuk fitesh këtu me njerëzit, nuk fitesh këtu me njerëzit. Tani pak më e sjellshëm, pak më e sjellshëm. Ja kafen, të sjell dhe kremuiskin. Faleminderit. Hajde mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetëm, për të mira ju ardhshim. Mirë se na erdhën, se na erdhën. Edhe pak sheqer ke imi, asë. Do e që sheqer, e? Po, jante, jante. Kremu iski blu. Ma e pak... Shpet, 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 shpet. Atër, ndoshta është momenti që... Gëzuar, zemër. Ne, gëzuar, gëzuar, zemër, gëzuar. Gëzuar, më shpirë, gëzuar. Juli ka ardhur momenti, të regoni arsyen se pse keni ardhur. Faleminderit, shumë faleminderit. Atër, në që se... Ju po pyesni vetëm pse kemi ardhur sot, do më thëmë, pse erdhë... Po e pyesi morti? Ja, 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 ja... Sa që po nga thotë, bo më pyete se s'di që. Atire, para se t'ju them gëzuar, njerë mirë si u gjetëm... Gëzuar mirë se na e... Njerë mirë si u gjetëm, mirë si zemër, gëzuar, gëzuar, gëzuar. Gëzuar. E... Ta shi pse kemi ardhur ne? Ta shi pse kemi ardhur ne? Po pse, pra pse, pse, pse? Kjo, burim pas kaq shumë kohësh, filloj punë. Shora, plasit trapi, nuk interesora të shumë. Pinja dhe nga shire ikni, hajt, hajt, hajt. Nuk me intereson pare. Denam, denam, denam. Nuk me intereson, po nuk e njofë mëjt kush është. Buk është goca tezes dhe buri gocës të Elionore. Goca tezes tënde? Po. Qa hynë unë këtu? Qa hynë shpia ime? FIFA ime dhe kremi i nuiki të tu. Do vinë kushërin të tu. Edhe njërë, ju lutëm, mos u shqetësohë, Gerta, se e shofë që kemi ardhur në një... Moment të papër shtetë. Por ama, desha të thosha një gjë, unë kam filluar punë, kam marrë atë rogën e parë, dhe me që se mora rogën e parë, me ndovat ju, Silja Borgjin që nga dhatë para në sa muajve. Asa mirë. Më në fund, ja, të faleminderit kushurin shumë. Na u gjendët në një ditë vështirë dhe ne e solëm me njëherë sa po. Ju falenderoj shumë që na e gjetur. Na keni se lekë, duke. Po. Ku janë? I ka nxirje, Leona. Po, zemë. Na keni se borxhin që kemi dhe ne. 300.000 lekë vjetra që na dhe dhe faleminderit shumë. Na e gjendët në ditë vështirë dhe kushurirë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, ja. Nashë. Në qësë ashtu numrojni së se vapë. Ja, ja, nuk ka problem. A ti numrojnë? Më falë një sekundë. Që ke, mo, Albano? Se më që nga gjithë rogë atë. Qa keni sjellë? Qa borgji dhe një? Êshtë 300.000 lekë që jo kemi sjellë. Po. Sepse... Mi pati dhe në mua, i Gerta, para në sa mua. Edhe në Elionë se kishte një halë problem, shqetsime dhe... Pa, e më banë më të prej 6 muesh. Të thash që i këdhash 300.000 lekë dhe më dhe mirë bëre. A mos bëj kështu tani. Ma të rëgodhe njërë shpise, nuk mbaj më. Para 6 muajsh, i dhash Elionës 300.000 lekë. Dhe të thash, edhe më the mirë bëre. Të thash mirë bëre. Dhe nëmë se sovën edhe të si përnë. Ju falenderit shumë. Mi dhash. Zemër, hajde më ndimo pak tu se, ku kam lëmë të... Ja, ja, një moment se nuk gjena zgjëve. Kaj tu se përnë. Das erdha. Se më dhemi semra dua kremin, ku është? Erdha, qke? Qke? Po s'qarohet, po s'qarohet. Ju ke dhënë 300.000 lekë atyre rëmbythjeve nga lekët tona? Urdhëro? Jo, po nga lekët e komshiu, po nga lekët tona e tash. Po pse? Po kishin halle dhe ti si bënë, e kam gotë steze. Tani, po ti kërështë e teze, që ti thosh? Më pesik mua nga tezja jote, moj. Më mërë veshe të vdesin, më mblesi fis, nuk më lëvi qërpiku.
pikshut. Po nuk e fajti. Po solën, mo solën. Nuk e fajti, nuk e ka faju. Që mora nga rrezat e Tiranës se solën me Maliaj të bëra njerëj. Po s'ke fajti. Rregull. Procedojmë. Po gjithuar më zemë të duar, hajtë. Hajtë, shpirt, hajtë, hajtë. Albano, unë doja të falenderoja si familje që... Mos të vritë më ndjerë. Skajgjë, skajgjë, skajgjë. Shumë falenderoj. Na keni falenderuar, na keni kemi 2 muaj shërim pa drita, dhe ai 300.000 lekë që mund na kështë shërbyrë, paguanim dritat. Po, hë, tani se njërë si përpëja. Po, a kaluat ju mirë. Po. Kjo është e rëtësishme. A zemë, a zemë. Mos më prek me dorë! Tashti, ne i kemi sjellë këto. Albano, po jo... I ke sjellë? Po. Nuk ka problemën mbaj kur t'i kesh. Jo, më rritë. Okej, okay, falenderit, falenderit. Jo, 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 se kemi drita pa paguar. Kemi drita pa paguar, e të luta. A, a, zem, a, ashtë. Tashti, se, a di si është mua beti, se... Pa. Unisëm nga shpia dhe pa ngrën me i tenë që do vim këtu. Ua më rafto, pika. Do rinë të kohurinë. Ua më i po. Ja, ja, të bëjdo. Ta shi shumë, stop, stop, një sekundë. Që kemo, Albano? Borgjin e solët, kafe pit, kremu i ski pit, miru pafim se e zhe dhe të shtrijemi. Ta një të ulemi të shtrojemi, ajde, ajde. Jo, jo, ka, mos hani, mos hani, gjo vaj, lese në të shtrijemi. Po jo, mos e kemi gjyra për të ngrën, kemi asin gjyra për të kemi, mos e kemi pasticu. Po pasticu. Jo, kemi byrek, mo që soli mamaja. Byrek, byrek, më zemë. Byrek, më byrek. Pas ke byrek, e? Ajde, gëzuar. Po, more. Që soli mamaja ime? Po, apo zgatuan e qa. Apo stangra lakroni mamas, mbaj mënd. Albano, po nuk do t'a dish ku kam filluar punë? Jo. Ska që. Si pa qef dukesh. Urdhro? Si pa qef. Leti si pa qef dukesh. Po jo mund... Ne s'kemi më asë një borç tashmë në jetë. Po, ne jemi shliruar, ne erdhëm për qef. Ho, ho, erdhë di reku. Sa të njerë, abe, disi gatua, ne qanë. Shumë, shumë bukur. Më zemër po. Do dhe ti zemëra? Po. Merre këtë. Pa drek jemi. Po si s'dojo, me qaj ka vëna u gjitha të bagajë, do hajë qikëse. Hëmë mores. Na si qikuj. Po. Mos doni në një birra, në një... Qa birra, ku ta gjithë birra? Ku ta gjithë birra? Albano dhe ti... Po ku dojë gjithë, moj, s'kam gjë. Po kemi, mo kemi, kemi. Ore, më falju e u birra, e ju tre dyrek, mo nuk kemi birra. Po kemi, mo kemi. Gjerta, nuk kemi birra. Kemi lëngë. Kemi lëngë, e? Po. O zemë, mbiqin të mërë. Natur proj, natur proj. Natur proj, natur proj. Ku po shkon me Gerta? Po në market pra ti marë. No, nësi një lëngë, nësi në i ujë. Po, pa tjetër. Bëj gjitha atë. Pa tjetër, pa ja, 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 erda, erda, erda. E qaka vjera. Apo është mami? Mami Albano se ka për këta? Po. E qaka mami. Si gatuan. E pas e mamin specialiste. Faleminderit. O lani mbiqi se. Po zemër, ha. Të bëra me byrek. A po e shijon si skenë? Ha? Po e shijon si skenë? Mm, ai gjuan. Po shijon kështu që je zoti i madh i gjithë përfuqishëm i universit edhe tall trapin me ne mortal të thjesht. Ha? Unë sa të luaj PlayStation më solle këta që më pas kanë marrë dhe lek me gjithë. Po çfarë ka të ndorë burrito? Pse kokën kur flasin njerëz luten? Çfarë ka lef PlayStationi? Apo luan PlayStation, po luan FIFA për vetëm, muam ke lënë këtu, ë? Bravo. Ma e mend po zvotova për djallin, zgjedhjet e ardhshme. A më kushurir si të kam, si të kam. Lumshin. Jemi fisi mirë. Jemi fisi mirë, jemi fisi mirë. E Lum Albano. Po se pranoa, Lum Albano që të ka. A un bytë do të bjeri vllaj. Ha tani sillu pak mirë vetë, ha ashtu. Oh. Se zangrë zemër, mos e lesë dhe gjuna. A do një dhe një mëllëcirë të mirë. Sa po e thoja, sa doja ti thoja, mos ka bërë një mëllëcirë. Kemi një kek. Qa mëllëcirë, po s'ka bërë mëllëcirë, nuk ka mëllëcirë. Po e bleva u dje. Një kek, me shërbete? Jo, nuk është me shërbete. Ska gjo, e disi është 32.000 lek e kam blerë. I papa, ja t'u asil tani. Po, në... Ua, është një mrekulli harrova, harrova, harrova. A le për fëmijët, për nesër kekun. Po ka edhe për fëmijët si bën dhe ti kurnac. Po para mësio si kur... Albano, do hash në i gjoti e vaj? Jo, e rap, kam grën, kam grën. Se mërë... Hajë qik, na. Se mërë, majem një gjë me vetë nga këta. O, i gjeta, ku t'ikim, na i paketo këte t'lutem. Po pra. Na i paketo se kemi qenë në shpi. Po, po. Keni qenë, e? Me qaj blevët, me lek borgjë? Dhe gjo, e di u kujtova... U kujtova kam dhe pak mishë qingjë që kanë gjelu nga drena. Me vende, si fronin. Po e gjitë e mishin e qingjit, moj.
Po, pse jo? Po ku e gjete moj? Sa i mirë ishte më po. Po e kishim nga dreka pra tani mos bëj kështu. E kishim nga dreka? Po mund të hapë për darkë, ngroj mikrovalë am prap. Me fisin ti merresh kështu se do vi fisi jot. Fisin ti ku e ke moj zot që mis. E hoqëm darkën zemër. O zemër. E hoqëm darkën, e? Kujt laj durët. Rosh. Ja, ku e keni dhe mishin e qinjë, ta mërë në vete, ja dhe pakete, disi është speciale. Në kurseve, në kurseve. E të thashtë dhe në mbaj për drejtë, të thashtë dhe në mbaj për drejtë, të lënë ajo. E hajde, Albano. Ky keku që i ka shumë i mirë, Albano. Shumë i mirë speciale. Mirë si u gjetëm, mirë se na erdhët, mirë se na erdhët. Për gjysë me shpirtë. Po, hajde, ma Albano, hajde. Na unë bëtë kushëriri. Hajde bërë. Gjuaj po pak, mos e na unë bëtë. Të shi. Na turpëroj, na turpëroj. Ta i mirë, ta i mirë. Ja i mirë, shumë. Shumë dhe lumë shënduar. Dikush po në malkon. Ha. Ha, kush i malkon juve, ja. Ju lumë të goja, inshallah. Ha, tani, ha. O zemra, ka një gjotë dhe dhomë të tonë? Edhe, po nga tezja si janë... Ke celular t'i Eliona? Jo, s'kam celular. S'ke celular? Thash mos duhet bërë me bleri online. O, mi që nga kujtoj, kape maj, kape celularin atë. Jo, bisha ka moro, tratë. Ku e ke? Se kemi sot me vete, keni unë një celular bërë me bleri? Jo, bleri? Jo, jo, se... A, po mduhet për ne, e kam për bateri. Ma, na i thuj kodin e kartës Albanos dhe e blerë ne kushim shpi. Po, më se ditin e të kalemajve është, 23-20. Qeci! Qke mure? Qeci se të regoju që kam? Ta shit, qa morë të fillim? Kafe, e? Kafe, po. Po që po bënë? Kremu iski? Kremu iski gotë madhe. Po që po logaritë? Tavkosi, mishqenjë bio, kek, krem, byrek. Këte po deshe jo akthejtë. Kartë krediti. Po funë atur prajnë. Po që bënë, që bënë? Do pini edhe një këshu digestiv, në i sorbeto, në i gjithë. Na bëj një unikum. Të bëj vaj një unikum, ja një sekund. E po shuqyrë, shumë bërë e pak e sjellë shumë, shuqyrë, shuqyrë. Po, qaj ke... Jo, shuqyrë, e lek të mishin e qingjit unë, s'ka problem. E këthejmë, e këthejmë. E këthejmë, se s'kemi qenë, shpirë, s'kemi qenë. Nuk është sënat... E di që mbëlqenë, e di që mbëlqenë. Që ju kam ditur gjithë jetën budalejnë, por në fakt jeni shumë të mëndëshur. E solës të 300 që unë zdia gjë, që au këshim dhenë, na i solët, na zgjua të shpresa që morëm lek, edhe janë zorët fundin, do me thënë këshu, do me thënë, e? Kujdes të keqë e mos e vërë aty. Nuk ka kujdes, ti, me që e do shumë fisin tëndë, do të qoesh bashkë me atë burin e kushëririz, ullu aty ti, ti këte i di, do të qoesh dhe do ikësh, do dini dy ashtë. Ndërsa ti... Ku të ike ma? Dorish këtu... Te këtheva mishin e qëngjit. Ti dorish do shlyesh mishin e qëngjit. Me kjeri... Qërë të me këtheva unë? Qërë të? Qëm dini ashtë dy nga shpia? Më dini ashtë dy nga shpia shpejt? Pu, pu, pu... Fisi pjerdhur! Miru pafsh, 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 pafsh. Mos më stilë më këshu deficientës në shpia, të lutem shumë. Hygerta! Qke? Hygerta! Do lësh fëmijët jetim. Bisjan dhe Cupi keni ardhur për vizit qefi. Mi që të këtë nga tavullin e shpejt. Ha dhe shpejt e do lësh FIFA. Se bjurek e ketë mëngre. Miri, i që do lësh FIFA. Fu, kur nac me Maliaj. Faleminderit, zot. Mund të luaj FIFA të shi? Mund t'i marrën këto ndërko? Ik më dil nga rezja shikimi, që shtash fillim. Edhe FIFA. Nuk jemi në shpithoj, më caro. A ta ne, kushe di kushe është? O, si jeni
Zonja dhe zotrin ishte Ugerta Sako i trasin të gjitha aktorët të skenë. Dhe tani jemi gati për këngën e fundit. Le të këndojmë gjithë së bashku. Atëre, i dashur publik, i mos u mblidhni këtu se s'ka akoma momenti i fotove, xhaxhi. Më vonë, mbas shfaqjes. Ç'është e vërteta, mbas gjithë këtyre viteve, viteve që kemi bërë këngë politikane për lloj-lloj gjërash, diskutova me Julin, me Visianin, me Egin, diskutova vetëm me Julin, këta tjerë të sa shkot. Dhe dolëm në përfundimin, që historia shqiptare dhe shqiptare nuk i kanë vlerësuar sa duhet figurat e tyre historike. Për shembull Skënderbeun, Ali Pashën, nuk e di sa tjerë do përmendim, Ismail Qemalin. Kështu që vendosëm të bëjmë, të kryejmë diçka origjinale nga hiçi, këngë për këto personazhe. Dhe sot me gjëjave parkin vendosëm ta bëjmë për Ali Pashën, e zgjodha unë me që është nga jugu. Besoj që janë personazhe që vërtet kanë bërë diferencën në historinë shqiptare, që janë bashkuar të janë përpjekur të bashkojnë Shqipërinë. U mërzitete? Jo, thjesht. Vjen ke, po mërzitet dikni, s'ka problem. Sot është kënga Ali Pashës, domethënë kemi bërë një krim origjinal, inovacion, shpresojmë të pëlqej. Do mundohemi me Ajsan Alion, krijtaria e on, të bëjmë diçka të re për Ali Pashën. Gati? Gati? Live? Gati. Kemi live? O gati, more, gati, o gatofsh. Koka në Stambolë, more, e trupi në janinë, dështrin Ali Pasha, more, o pasha të shtrinë. Kjo ishte pjesa që ka krijuar Juli, tash i fillon kënga. Koka në Stambolë, more, e trupi në janinë, dështrin Ali Pasha, more, o pasha të shtrinë. Kjo ishte Zubi, tani Visjani. Koka në Stambolë, more, e trupi në janinë, dështrin Ali Pasha, more, e o pasha të shtrinë. Tani pjesë e Elionës. Dhe zotrin, ishte apartamenti Gjyslën nga Underi Natën e Mirë dhe i takoni sërish që të martën a akme gjithmon në apartamentin Gjyslën. Falinderit!